Po prit 6 muaj për termin. Është termin turistik, a kështu për termin e punës është ligon 11 muaj me prit. Këto lloga i bën pushteti i nderuar, që nuk i kryen detyrat tona as 20%. Se me konë mi kryu Sicilje detyrat e veta, pej presidencës e deri të fshisatorja, kjo puni kishë marë fund mati. Po ata kanë këshyrë me veti begatëshem. Kisha pra mendu vetën të shku në gjdo event që ka lidhje me teknologji, dhe pse ju me kontribu në venin tem të ukon pjesë atë në eventeve, të kryu networking, të i prusa marë shumë njerës në Kosovë.